Surja El Kef, Mekase, 110 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Çdo lavd dhe falenderim i përket Allahut, i cili i shpalli robit të vet Muhamedit një libër të dlirë nga çdo shtrembërim. Një libër të drejtë për të paralajmëruar nëpërmjet tij dënim të ashpër për jo besimtarët dhe për t'u dhënë lajmin e mirë besimtarve, të cilët bëjnë vepra të mira, se për ta do të ketë një shpërblim të bukur, xheneti, në të cilin do të qëndrojnë për herë, si dhe për të paralajmëruar ata që thonë, Allahu ka një birë. Ata nuk kanë kurfar dienie për këtë, as etrit e tyre. Sa fjale rënd është ajo që del nga goja e tyre. Ata flasin vetëm gënjeshtra. A mos vallë, do të vrasësh veten nga pikëllimi nëse ata nuk besojnë në këtë fjalë, Kur'an? Çdo gjë që gjendet në tokë, ne e kemi bërë stoli për të, për të provuar se kush prej tyre punon më mirë. Dhe ne do ta bëjmë të shkret gjithçka që gjendet në të. Vallë, a mendon ti se banorët e shpellës dhe rakimit ishin një çudi nga mrekullitë tona? Kur disa djelmosha u strehuan në shpellë dhe than: O Zoti ynë, na jep mëshirë nga ana jote dhe përgatitna për sjellje të drejtë. Ne u ambyllëm veshët atyre duke i lënë të flinin në shpellë për shumë vjet. Pastaj i ngritëm për të marrë vesh se cili nga të dyja grupet do t'a vlerësonte më mirë sa ko kishin qenë të strehuar. Ne po t'a tregojmë ty historinë e tyre si pas së vërtetës. Ata ishin djelmosha që besonin në Zotin e tyre dhe ne i forcuam në rrugën e drejtë. Ne i forcuam zemrat e tyre kur u ngritën e thanë: Zoti ynë është Zoti i qiejve dhe i tokës. Ne nuk do t'i lutemi as një zoti tjetër përveç ti, sepse atëherë do të thoshim një gënjeshtër të madhe. Ky populli ynë ka zgjedhur në vend të tij zota të tjerë, ndonë se ata nuk u sjellin dot as një provë të qartë. E kush është keqëbërës më i madh se ai që trillon gënjeshtra për Allahun? Kur ju t'i lini ata dhe gjithçka që adhurojnë në vend të Allahut, gjeni stre në shpellë. Zoti juaj do t'ju mbuloj me mëshirën e tij dhe do t'ju përgatis mënyrën nga e cila do të keni dobi. Ti, o Muhammed, do t'a kishe parë diellin kur lindte, se si anohej nga e djathta e shpellës së tyre, dhe kur perëndonte, ata i lindte në anën e majt, ndërkohë që ata gjendeshin në mesin e saj. Kjo është nga shenjat e Allahut. Sa për atë që Allahu e udhëzon në rrugë të drejtë, pikërisht ai është i udhëzuari. E sa për atë që ai e lën në humbje, ti me siguri nuk do të mund t'i gjesh mbrojtës që ta udhëzoi. Dhe po të kishe qenë atje, do të mendoje se ata ishin zgjuar, por ata ishin në gjumë. Ne i rotullonim ata herë në krah të djathtë e herë në të majtë, kurse qeni i tyre rrinte shtrirë me dy këmbët e para në hyrje të shpellës. Sikur ti kishe parë, ti do të ikje nga ata dhe do të të kaplonte frika. Kështu pra, ne i zgjuam që të pyesnin njëri tjetrin. Njëri nga ata tha: Sa keni ndenjur në gjumë? U përgjigjen: Kemi qëndruar një ditë a një pjesë të ditës. Disa than: Zoti juaj e di më mirë se sa keni ndenjur. Dërgoni njërin prej jush në qytet me këtë monedhë argjendi tuajën e le të shikoj se cili ushqim është më i pastër. Le t'ju sjell diçka prej tij. Le të sillet mirë dhe askush të mos marr vesh për ju. Me të vërtetë, nëse ju zbulojnë, ata do t'ju gjuajnë me gurë,
ose do t'ju kthejnë me forcë në fenë tyre, dhe atëherë nuk do të shpëtoni kurse si. Dhe kështu, ne bëm që ata të zbuloheshin, me qëllim që të dihej se premtimi i Allahut është i vërtet, dhe që të mos ketë asnjë dyshim për orën e kiametit se ajo do të vijë. Kur ata banorët e qytetit po haheshin me njëri tjetrin për këtë rast, disa thoshin: ndërtojni atyre në hyrje të shpellës një ndërtesë. Zoti i tyre i njeh më mirë ata. Ata që e fituan çështjen e tyre than: ne do të ndërtojmë një faltore mbi ta. Do të thonë: ata ishin tre veta, e qeni i tyre ishte i katërti. Disa do të thonë: ata ishin pes veta, e qeni i tyre ishte i gjashti, duke hamendësuar për atë që është e fshehtë. Kurse të tjerë do të thonë: ata ishin shtat veta, e qeni i tyre ishte i teti. Thuaj, o Muhammed: Zoti im e di më mirë numurin e tyre. Vetëm pak veta din diçka rreth tyre, dhe mos polemizo rreth tyre përveç se në mënyrë të përcipt, dhe për ata mos pyet askënd. Asnjëherë mos thuaj për çfarë do gjëje qoftë se me siguri që nesër do ta bëj këtë, pa shtuar në dasht Allahu. Dhe kur të harrosh të thuash në dasht Allahu, kujtoje Zotin tënd e thuaj: shpresoj se Zoti im do të më udhëzoj në atë që është më e mirë dhe më e dobishme nga kjo. Ata qëndruan në shpellën e tyre 300 vjet diellor, duke shtuar 9 përvitet hënore. Thuaj, o Muhammed: Allahu e di më mirë sa kanë qëndruar. Ati i përket fshehtësia e qiejve dhe e tokës. Eh, sa mirë sheh ai çdo gjë, dhe sa mirë që dëgjon. Njerëzit nuk kanë tjetër mbrojtës përveç ati, dhe ai nuk e ndan me askënd pushtetin e vet. Dhe lexo atë që të është shpallur ty nga libri i Zotit tënd. Askush nuk mund t'i ndryshoj fjalet e ti, dhe ti nuk ke për të gjetur kurfar strehe, përveç se tek ai. Dhe qëndro me ata që i luten Zotit të vet në mëngjez dhe mbrëmje, duke dëshiruar fytyrën kënaqësinë e ti, dhe mos i shmang syt nga ata tek të tjerët, duke dëshiruar stolit e shkëlqimin e kësa jete. Mos dëgjo atë zemrën e të cilit ja kemi lën mos përfilëse ndaj përmendje son, e që shkon pas dëshirave të veta, duke shkelur çdo kufi në veprimet e veta. Dhe thuaj: e vërteta është nga Zoti juaj. Kush të doj, le të besoj, e kush të doj, le të mohoj. Ne kemi përgatitur për mohuesit keqëbërës një zjarr që do t'i rrethoj nga të gjitha anët si çadra. Nëse do të kërkojnë ndihmë, do t'u jepet një ujë si xehja e shkrir që do t'u apërcëlloj fytyrat. Sa pije e të mërshme është ajo, e sa strehimi keq është ai zjarri. Sa për ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, sigurisht që ne nuk do t'ua humbim shpërblimin punë mirëve. Pikërisht, atyre u përket xheneti i Adnit, në për të cilin rrjedhin lumej. Ata do të stolisen atje me byzylyk ari dhe do të vishen me rroba të gjelbra prej mëndafshi të holl dhe armaçi, duke ndenjur të mbështetur në shtretër të lartë. Sa shpërblimi mrekullueshëm dhe sa vendbanim i bukur. Dhe jepu atyre si shembull ndodhin e dy njerëzve. Njërit prej tyre, ne i kishim dhënë dy kopshte vreshtash që i kishim rrethuar me hurma, e midis tyre kishim bërë fusha drithi. Të dy kopshtet jepnin frutet e veta pa u munguar asgjë, dhe bëm që midis tyre të rrithte një lum. Ai pati prodhim të bollshëm dhe i tha shokut e vet:
duke biseduar me të. Un kam më shumë pasuri se ti dhe kam rreth më të fort. Pastaj hyri në kopshtin e vet dhe duke qenë i padrejt me vetveten tha: Un nuk mendoj se kjo do të shkatërrohet ndonjëherë dhe nuk mendoj se do të arrijë ndonjëherë ora e kiametit. Por edhe nëse do të më kthejnë te Zoti im, sigurisht që do të gjej një vend më të mirë se ky kopësht. Shoku i tij i tha, duke biseduar me të: A e mohon ti atë, i cili të ka krijuar nga dheu, pastaj nga pika e farës dhe të bërim më në fund njëri të plot? Sa për mua, un besoj se Allahu është Zoti im dhe Zoti tim un nuk i shoqëroj askënd në adhurim. Do të ishte më mirë për ty sikur të kishe thënë kur hyre në kopshtin tënd: Kështu ka dashur Allahu, nuk ka fuqi përveç se nëpërmjet Allahut. Nëse ti sheh se un kam më pak pasuri dhe pasardhës, dije, Zoti im mund të më jap diçka më të mirë se kopshti yt. Ndërsa në kopshtin tënd mund të dërgoj një shkatërrim nga qielli e të gdhij rrafsh pa asgjë, ose të bëj që uji i ti kopshtit të humbas në thellësi e të mos mund ta gjesh kurrë më. Dhe pasuria e tij e mohuesit u shkatërrua, kurse ai i rrihte duart për gjithçka që kishte shpenzuar në të, pronën e vet, e që tashmë ishte shkretuar nga rrënjët dhe thëriste. Ah, si kur të mos i kishe shoqëruar Zotit tim askënd. Kështu, ai nuk pati kur farë rrethi që ta ndimonte kundër Allahut dhe as që ishte në gjendje të mbronte vetveten. Në një rast të tillë, mbrojtja vjen vetëm nga Allahu, i vërteti. Ai është më i miri për të shpërblyer dhe jep përfundimin më të mirë. Jepu atyre shembullin e jetës së kësaj bote. Ajo është si ujë që ne e lëshojmë nga qielli. Bimësia në tokë përzihet me të, por pastaj bëhet si bari thatë, të cilin e shpërndan era. Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. Pasuria dhe djemt janë stoli e jetës së kësaj bote. Por veprat e mira që mbeten për herë janë më të mira te Zoti yt sa i përket shpërblimit dhe janë më të mira sa i përket shpresës për shpëtim. Ditën kur ne do t'i shkulim malet, do t'a shohësh tokën të zhveshur dhe do t'i tubojmë të gjithë njerëzit, pa lën askënd prapa. Ata do të sillen të radhitur para Zotit tënd e do t'u thuhet: Tashmë, na erdhët, ashtu si që ju krijuam herën e parë, ndonë se ju, o jo besimtar, pretendonit se nuk do t'ju caktonim një takim, ringjalljen. Dhe libri i veprave të tyre do t'u vihet për para, e do t'i shohësh gjynahqarët se si do të tmerrohen nga ato që gjenden në të dhe do të thonë: Të mjerët ne! Çfarë është ky libër që nuk paska lënë asnjë vepër të madhe apo të vogël pa e shënuar atë? Aty do të gjejnë të shënuar gjithçka që kanë punuar. Zoti yt nuk i bën pa drejtësi askujt. Kur u tham engjëjve, përuluni në sejdë para Ademit, ata u përulën, përveç Iblisit. Ai ishte një nga gjindet dhe nuk ju bind urdhërit të Zotit të vet. Atëherë, a do ta merrnit atë dhe pasardhësit e tij për mbrojtës në vendin tim, edhe pse ata janë armiqtë tuaj? Sa këmbimi shëmtuar që është ky për keqbërësit. Un nuk i bëra ata dëshmitar të krijimit të qiejve dhe të tokës, e as të krijimit të vet atyre. Dhe sigurisht që un nuk mund t'i marr si ndihmës ata që çojnë të tjerët në humbje. Ditën kur ai do të thotë: Thirrini ata që ju mendoni se janë shokët e mi. Ata
do t'i thrasin, por nuk do të marrin përgjigje prej tyre, dhe ne do të vendosim ndërmjet tyre barierë. Të ligjt do të shohin zjarrin dhe do të binden se me të vërtet do të bien të dhe nuk do të gjejnë largim prej ati. Sigurisht, në këtë Kur'an, ne u kemi shpjeguar njerëzve çdo lloj shembulli, por njeriu kundërshton më tepër se çdo krijesë tjetër. Çfarë i pengon njerëzit të besojnë kur u vjen udhëzimi dhe të kërkojnë falje nga Zoti i tyre? Apo presin vetëm që të pësojnë fatin e popujve të parë, ose që të vijë dënimi i hapët? Ne i çojmë të dërguarit vetëm si përcjellës të lajmit të mirë dhe paralajmërues. Por mohuesit e besimit polemizojnë me argumente të rreme për ta dobësuar të vërtetën, ndërsa shenjat dhe paralajmërimet e mia i marrin për tallje. Kush është më i padrejt se ai që kur ja kujtojnë shpalljet e Zotit të vet, largohet nga ato dhe harron çka kanë bërë duart e tij më parë? Ne kemi vënë perde në zemrat e tyre që të mos e kuptojnë atë Kur'anin dhe ua kemi rënduar veshët. Edhe sikur ti thrasësh ata në rrugën e drejtë, ata kurr nuk do të udhëzohen. Por Zoti yt është falësi plot mëshirë. Sikur ti dënonte ata për çfarë kanë bërë, ai do t'ua shpejtonte dënimin. Por ata i pret një çast i caktuar, nga i cili kurr nuk do të shpëtojnë. Ato qytete ne i shkatëruam kur banorët e tyre bën të këqija, dhe për shkatërimin e tyre ne kishim caktuar një afat. Kujto kur Musaj i tha djaloshit që e shoqeronte: nuk do të pushoj se ecuri derisa të arrij në vendin ku takohen dy detet, edhe nëse do të më duhet të udhëtoj për shumë kohë. Dhe kur arritë në vendin ku bashkoheshin dy detet, ata e harruan peshkun e tyre dhe ai rrëshqiti në det duke e hapur atë si tunel. Kur kaluan më tej, Musaj i tha shoqëruesit të vet: na jep drekën ton, sepse jemi lodhur nga ky udhëtimi ynë. Ai u përgjigj: shiko, kur ndaluam tek ai shkëmbi, unë harrova peshkun. Vetëm djalli më bëri ta harroj, e nuk ta thash se peshku mori rrugën nga deti në mënyrë të habitshme. Musaj tha: kjo është ajo që po kërkojmë. Andaj u kthyen në përgjurmët e veta dhe gjetën një prej robërve tan, të cilit i patëm dhuruar mëshirë prej nesh dhe i kishim mësuar nga ana jon dije. Musaj i tha atij: a mund të pasoj ty që të më mësosh edhe mua diçka prej diturisë drejt që të është dhënë ty? Ai u përgjigj: ti nuk mund të durosh dot me mua. E si mund të durosh pa pyetur para diçkaje për të cilën nuk di asgjë? Musaj tha: do të më gjesh të durueshëm në dasht Allahu, e nuk do të kundërshtoj për asgjë. Hidri i tha: nëse vjen pas meje, mos më pyet për asgjë derisa të ta shpjegoj unë. Dhe kështu u nisën. Kur hipën në një anije, ai, Hidri, hapi një vrim poshtë. Musaj tha: mos valle hape vrimën për t'i mbytur udhëtarët e saj. Me të vërtet, ke bërë punë shumë të keqe. Hidri i tha: a nuk të thash se ti nuk mund të durosh me mua? Ai u përgjigj: mos më qërto për atë që harrova, dhe mos më ngarko me vështirësi në punët e mia. Dhe që të dy vazhduan të ecin derisa takuan një djalosh të cilin ai Hidri e vrau. Tha Musaj: përse vrave një njeri të pafajshëm që nuk ka vrar askënd? Vërtet që ke bërë një punë të tmerrshme. Ai u përgjigj:
A nuk të thash se ti nuk mund të durosh me mua? Musaj tha, nëse pas kësaj do të të pyje sërish për çfarë do gjëje, atëherë mos më mbaj më në shoqërinë tënde. Tashmë ke arsye të mjaftueshme nga ana ime për të ndarë prej meje. Dhe që të dy vazhduan të ecin derisa arritën në një fshat dhe u kërkuan banorëve të tij që t'u jepnin për të ngrënë, por ata nuk i pranuan mysafir. Aty ndeshën një mur që ishte duke u rrëzuar dhe ai Hidri e drejtoi. Musaj tha, sikur të kishe dashur ti, mund të kërkojesh përblim për këtë. Ai tha, kjo është ndarja ndërmjet meje dhe teje. Unë do t'i shpjegoj ty ato gjëra për të cilat nuk mundet të durosh. Sa i përket anijes, ajo ishte pronë e disa të varfërve që punonin në det. Unë desha ta dëmtoj, sepse prapa tyre gjende një mbret i cili merte me dhunë çdo anije të mirë. Sa për djaloshin, prindrit e ti ishin besimtar. Ne e dinim se dashuria për të do t'i qonte ata në të keqe dhe mohim, dhe dëshiruam që Zoti i tyre, në vend të atij, t'u jepte një më të mirë, më të pastër dhe më të mëshirshëm. E sa i përket murit, ai u takonte dy djelmoshave jetim në qytet, dhe nën të gjendej një thesar i tyre. Baba i tyre kishte qenë njëri i mirë, prandaj Zoti yt dëshiroj që ata të arrinin moshën e pjekurisë e të nxirrnin thesarin e tyre, si mëshirë nga Zoti yt. Unë këtë nuk e kam bërë si pas gjykimit tim. Ky është shpjegimi i asaj për të cilën ti s'munde të duroje. Ata, hebrejt, të pyesin ty, Muhammed, për Dhulkarnejnin, thuaj. Unë do t'ju tregoj disa lajme për të. Ne i dham atij mundësi në tokë dhe i dham mjete e rrugë për të arritur çdo gjë. Kështu që ai u nis në një rrugë. Kur arriti në vendin e perëndimit të diellit, pa se ai po ulej në një burim të zi balte dhe në afërsi të tij gjeti një popull. Ne tham, o Dhulkarnejn, mund t'i ndëshkosh ata, ose mund t'u bësh mirë atyre. Ai tha, sa i përket atij që bën të këqija, ne do ta ndëshkojmë, e pastaj do të kthehet te Zoti i vet, i cili do ta ndëshkojë me një dënim të rënd. Sa për atë që beson dhe bën vepra të mira, atij i takon shpërblimi më i mirë dhe do t'i premtojmë atij lehtësira. Pastaj ndoqi një rrugë tjetër. Kur arriti në vendin e lindjes së diellit, ai e pa të lindte mbi një popull të cilit ne nuk i kishim dhënë gjë për t'u mbrojtur nga dielli. Kështu ndodhi dhe ne dinim gjithçka për të. Pastaj mori një rrugë tjetër. Derisa kur arriti në mes dy malesh, gjeti rrëz tyre një popull i cili pothuaj nuk kuptonte as një të folme. Ata than, o Dhulkarnejn, vërtet, Jexhuxhët dhe Mexhuxhët janë gatrestar në tokë. A të të japim një pagesë që të ndërtosh një pend midis nesh dhe atyre? Ai tha, ajo të cilën ma ka mundësuar Zoti im, është më e mirë nga pagesa juaj, por më ndihmoni mua me krah, do të ndërtoj një pend midis jush e atyre. Më sillni bloqe hekuri. Dhe kur ai i rrafshoi dy anët e thepisura të maleve, tha, fryini zjarrit, derisa hekuri të skuqet si zjarri. Pastaj tha, më sillni bakër të shkrir që ta hedh në të. Kështu, ata, Jexhuxhët dhe Mexhuxhët, nuk mundën që ta kapërcenin pendën dhe as nuk mundën që të hapnin vrim në të. A i tha, kjo është mëshirë nga Zoti im. Kur të vi premtimi i Zotit tim, a i do të rafshoj atë
pendën. Premtimi i Zotit tim është gjithnjë i vërtet. Atë dit, ne do të bëjmë që të vërshoj njëri mbi tjetrin si valet e detit, dhe do t'i fryhet surit e do t'i tubojmë që të gjithë së bashku. Atë dit, do t'u atregojmë haptazi, gjehenemin mohuesve, të cilët i kishin sy të mbuluar para këshillave të mia, dhe të cilët nuk mund të dëgjonin. Vallë, a mendojnë mohuesit se do të mund t'i zgjedhin robërit e mi si mbrojtës në vendin tim? Ne e kemi përgatitur gjehenemin si vend banim për mohuesit. Thuaj, a doni t'ju lajmëroj për ata që më së shumti humbasin nga punët e veta? Për ata, përpjekja e të cilve ka qenë kot në jetën e kësaj bote, ndërkohë që mendonin se po bënin vepra të mira. Këta janë ata që nuk kanë besuar në shpalljet e Zotit të tyre dhe në takimin me të. Punët e tyre do të fshihen, andaj ne nuk do të vëmë kur far peshe për ta, për veprat e tyre në ditën e kiametit. Shpërblimi i tyre do të jetë gjehenemi për shkak të mohimit të tyre dhe për shkak se talleshin me shenjat e mia dhe të dërguarit e mi. Me të vërtet, ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira do të kenë për banesa kopshtet e Firdeusit, ku do të qëndrojnë për herë, duke mos dëshiruar asnjë ndryshim. Thuaj, sikur deti të ishte boj për të shkruar fjalët e Zotit tim, sigurisht që ai do të shterrej para se të soseshin fjalët e Zotit tim, edhe sikur ne të sillnim si ndihmë edhe një det tjetër si ai. Thuaj, unë jam vetëm një vdekatar si ju, që më është shpallur se Zoti juaj është një Zot i vetëm. Kështu, kush shpreson takimin me Zotin e vet, le të bëj vepra të mira dhe të mos i shoqëroj askënd në adhurim Zotit të vet.